Dikur larg vendit tim, jo për qejf, por për ju, që një ditë fëmijët e mi të mos rriteshin mes mungesës dhe varfërisë. Dhe sot, kur kthej kokën pas, shoh vetëm lodhje dhe një zemër të thyer. Ti më le atëherë kur po luftoja për ne, kur po ndërtoja të ardhmen tonë me shpirtin dhe jetën time. Ti më dheve në kohën kur kisha më shumë nevoj për ty dhe ëndrat që mbaja në zemër mu shembën brenda një dite. Unë jetova për familjen, për ty dhe për fëmijët tanë. Në mërgim lash rinin time, duke punuar pa pushim për familjen. Net pa gjumë, dit pa buk, veç që ju të jetojnit më mirë. Çdo djers që binte nga balli mbante emrin tënd dhe të fëmijëve. Çdo ëndër që ndërtoja me mund të bëja vetëm për shtëpinë tonë. Kur më merrte malli natën, foto tuaja i mbaja në kraror dhe i thosha vetës me shpresë: edhe pak dhe do jemi bashk. Por jeta qenka e padrejt, njeriu që sakrifikon më shumë është ai që lëndohet më thellë. Ti më le atëherë kur po luftoja për ne, kur po ndërtoja të ardhmen tonë me shpirtin dhe jetën time. Ti më dheve në kohën kur kisha më shumë nevoj për ty dhe ëndrat që mbaja në zemër mu shembën brenda një ditë. Unë jetova për familje, për ty, pa për fëmijë tive. Por ti zgjodhe një tjetër jetë, një tjetër mashkull, dhe më le mu vetëm në mërgim. Sot dhoma ime është e heshtur dhe malli më rëndon në shpirt. Askush nuk e di sa dhem kur sakrifica të kthehet në tradhti. Nuk kërkova pasuri në këtë jetë, veç pak dashuri dhe besim. Por zemra ime u lodh duke pritur dikë që nuk më priste më, dhe ende nuk e besoj. Si munde të largohesh kështu kur unë shkatroja veten çdo ditë, vetëm që ju të ishit të lumtur? Ti më le dhe bashkë me ty iku edhe jeta ime. Mbetën vetëm kujtimet dhe lotët e një emigranti. Duart e mia u plakën për ju, zemra ime u dogj nga mrandi. Por në fund mbeta i vetmuar, me ëndra të vrara në shtëpi. Ndoshta një ditë do ta kuptosh sa shumë të kam dashur, sa shumë ju sakrifikuar. Sepse një burrë që largohet nga vendi i tij për familjen, nuk largohet për veten, por për njerëzit që do më shumë se jetën. Ti më le atëherë kur po luftoja për ne, kur po ndërtoja të ardhmen tonë me shpirtin dhe jetën time. Ti më dheve, në kohën kur kisha më shumë nevojë për ty dhe ëndrrat që mbaja në zemër m'u shembën brenda një dite. Unë jetova për familje, për ty dhe për familjen tënde.